kurczę. Kung Chilo i my kung kicha kam tu, bebe yo marty per aden. Nie czas se, no bebe my plus my sane sira. Po pryci kum lint. My nie hara, si ko or sronim kam tu rdzieczka. Aż to kiri, mu nuk, nuk di as spajol. Të infektum, as ku, as aden s'kom këqyloj me mu, kam gryshu. Pozitive, po mdo këtë bota, dhe pse jena vish më shen, po vish të këqy kam të mi dhe të këqy këta, të mdo për lena, apë den. Zuma që lë telefonin? Së mdulli am rriot, edhe menova që një mishë, një këtë e për për duha. Ka me ta bo një pytje, se jam të bo që tash last episode, edhe cira me dvet, për qëka jem ma e lumë të në që tash që kena mja një sjetës të spore. Qiko me bo pare, zamën. Më shku me të shikani, edhe me pi la bomba, që atë e kena loni, herën e fundit. Më kohën me njerët, me najt me njerët, me pi me njerët, zakon shme të si krejt. U që me kohën i lirë, me bo që ka dojmë, kur dojmë, kur dojmë. Kur jara njës pandemija, dhe varët people got cut off për edhe support systems, including edhe one. Për shambullon është kësha ashtu weekly kompost kësi therapy të psikologu për me mena gjuan këtë. Ajo mu kam dërprej edhe në dy mujtë do me tha një më konë karas për i qasana. Kështu që the most thankful dhe ne jem për mi u rikësishtin e adhen me dojnë me dashën e u kësi në therapy e sanë me mujtë mi bështë të qëto little things që mu më kanë lecu pashtu my own stress management. U martu edhe mas ne me shlizu qatë nësi me voli partë të të madhe po jo të madhe sa banisa jamë jo ma të madhe mirë krejt dhe në shkallë dhe të naj edhe në najtë në shtatë të tjo në të njës paj, kom mujtë mi po njëzit ma shlirë si dhe mas qëtash kom shku e kom po gjyshen edhe gjyshen pasi që si kom po tre muj si kom po moti gjysh dhe më qënë si lët edhe mu edhe gjyshës tem dhe për shumë ima për që kena ne që aty kena ongër unë jam këtë një zyre që të jave sot ku janë një skrek i do një zyre i po zvek. Adhen njerë që i kom po në qytet, kjo në kon qatë qepi, po dhe qatë siklet shëm, adhen. Këtë të shush me e ramësu, të këtë në Prishtine, këna që ato që i përqafim njerë. Edhe, ta shë këna shumë pështirë me folin të stonë, adhen. Po menoj që ajo, adhen me mëri ma shpet në qatë pikë, ku me përqafë nuk është të sani frikëshëm. Jam shumë i lumëtën që prapë kena me këzy, dhe me opus, me odasht, dhe me opusin, energjin e dhoma dhe plët me njës. Me ndjenjen që disa mësime që kena marrë tashë, nuk e pjesë e normalës të trejë.